Të premten me 29 tetor 2021 me fillim në ora 18:00 në Qendrën Kulturore Informative e Malësia në Tuzë, u bë promovimi i librave. Mbyllur për pushime dhe tregimet e tranzicionit të autorit të spikatur nga Shkodra, Stefan Çapaliku, organizuar nga Qendra Kulturore Informative e Malësia dhe Botimet Fishta. Në këtë promovim, profesoresha e gjuhës dhe letërsisë shqipe, zonja Sidorela Berishaj, ishte në dialog me autorin Stefan Çapaliku. Kjo mbrëmje letrare u shoqërua me tingujt të bukur të pianos, interpretuar nga Anton Arapaj. Në romanin mbyllur për pushime, autori Stefan Çapaliku sjell në vëmendje një periudhë shumë dinamike të Shqipërisë, e cila përkon me shtator në vitit 1943 dhe nëntor në vitit 1944, me periudhën e çlirimit. Ngjarjet e këtij romani zhvillohen në tre qytete kryesore, në Beograd, në Tiranë dhe në Shkodër. Ndërkohë, autori pohon se personazhet janë të gjithë të vërtetë. Ky është një roman ku historinë e shikojmë me sy të humbësve dhe jo me sy të fitimtarëve, thot mes tjerash Çapaliku. Njëriu i brisht, ndrimtar, i dashuruar, avanturier, i heshtur, i dëshpëruar, nervoz dhe lumturisht i gënjur. Këto janë shumë planet e tregimeve të tranzicionit të Stefan Çapalikut. Ky koleksion tregimesh zëfill 25 vite më parë nga qyteti lindjes së autorit, që është Shkodra, për të vazhduar në kryeqytetin e Shqipërisë. Autori e ka konceptuar të ndarë në tre kapituj të mëdhenj këtë libër: libri i ndërrimeve, libri i dyshimeve dhe libri i dështimeve. Në këto tregime, autori shqyrton fatin e intelektualit, si dhe njeriu të thjeshtë, të cilët vërtiten në një tranzicion të pafund. Të dy promovimet e librit të Stefan Çapalikut u zhvilluan në një atmosferë mjaft ngrohtë e miqësore. Të pranishmit patën mundësi të ushtronin pyetje autorit dhe të diskutonin mbi këto dy vepra shumë interesante. Natyrisht që në fund, lexuesit, miqët, dashamirët e librit patën mundësi të marrin në duar një libër të ri me nënshkrimin e autorit. Mirëmbrëma gjithëve dhe mirë se keni ardhur në promovimin e librave të fundit të shkrimtarit, mbyllur për pushime dhe tregimet e tranzicionit. Mirëmbrëma zoti Stefan, mirë se erdhe në malësinë tonë, një vend ndoshta i vogël, por me një dëshirë të madhe për kulturën dhe artin. Faleminderit gjithve që po ndani këtë kohë me ne, me librat. Unë kam qenë, si që e dini, disa për jush shumë i pranishëm në Malësi, në Tuzë, për shkak jo vetëm të njohjeve personale, po dhe për shkak një dëshire që ka ardhë për herë duke u rritë, për me shpërnda, mendoj gjanat më të mira që unë kam personalisht kam prodhu, e me këtë rast po ndaj me ju dy librat e këti e fundit të mi, pra janë të dy produksionet të këti viti, si romani Mbyllur për pushime, ashtu dhe libri me tregimet e tranzicionit. Ju falenderoj edhe herë. Si fillim, nuk mund të rria pak pa folur për jetën dhe veprimtarinë e shkrimtarit, ndoshta për gjithë ata që nuk kanë patur një informacion të mirëfill në lidhje me këtë pjesë. Stefan Çapaliku lindi në Shkodër në vitin 1965. Në vitin 1988 diplomohet për filologji në Universitetin e Tiranës. I pason studimet në Itali, Çeki dhe në Angli. Në vitin 1996 përfundon doktoraturën në Universitetin e Tiranës. Nga vitin 93-98 ka qenë profesor i letërsisë në Universitetin e Shkodrës. Nga vitin 98 deri në vitin 2005 ishte drejtori i departamentit të librit në Ministrinë e Kulturës, që nga vitin 2005 punon si studiues në Akademinë e Studimeve Albanologjike në Tiranë. Nga vitin 95 merret sistematikisht me teatër. Tekstet dhe shfaqet e tij janë dhënë në disa festivale ndërkombëtare, ku është nderuar edhe me çmime. Disa nga veprat e tij janë të përkthyera në gjuhët kryesore evropiane. Stefan Çapaliku u shpall nga Ministria e Kulturës dhe entet e tjera të specializuara si dramaturgu më i mirë për vite me radhë. Po, atëherë Mbyllur për pushime është një roman i cili siç tha Sidorela i vendos ngjarjet gjatë fundit të luftës. Dhe çka është interesante të si mas meje të kjo roman është fakti se
Na të regon historinë me sytë e humsave, jo me sytë e fitimtarve. Ne du dim se mas luftës dytë botnore, jo vetëm në Shqipëri, apo në ishë Jugoslavi, apo në Balkan, apo në Evropë, apo në rrafsh global, ato që dolin të fituar nga lufta ishin të majtit. Të majtit erdhen në pushtet dhe e shkruan historinë. Mirë po, që të dim në një luft, në një betej, ka gjithmonë dy palë. Nuk ka vetëm një palë fitimtar, po ka një palë tjetër që quen humsa. A kanë të drejtë humsat të tërgojnë historinë si mas perspektivës vetë? Kjo është një pytje e cila nuk ka qenë lejuar të bëhet në Shqipëri për 50 vjetë më rralë. Dhe asë nuk mund të shkonë të kujtë menja, se si mund të tërgojë historia nga sytë e njërëzve që i kishin humë luftën. Unë kam menu se kjo perspektiv, kjo pozicion, pra pozicioni një shkrimtari që del nga ana tjetër e lumit, dhe shikon historinë, kishtë me qenë interesante për të gjithë ne, sepse jo vetëm letërsia mëson nga historia, po edhe historia mëson nga letërsia. Historia është duke qenë një shkencë e ngathtë, një shkencë që i shikon fenomenet globalisht, nuk merret me fate njerëzore, me perspektiva individuale dhe me imtësi të cilat i interesojnë ekskluzivisht letërsisë. Për të ba ma konkret, për të folë diçka ma konkrete rreth romanit, do doja me përmend një fakt shumë interesant, e cila ka ardhur tek unë duke u grumbullu në formë pytjesh pa marrë përgjigje. Për shembull, interesohesha, po themi ne, për Ernest Kuliqin. Si shkoi Ernest Kuliqi në Romë? Edhe më thonin, Ernest Kuliqi shkoi me kolonin e fundit gjermane. Okej, po si shkoj Karl Gurakuqi me kolonin e fundit gjermane? Po si shkoj Mitat Frashri me kolonin e fundit gjermane? Po si shkoj, ku diun, X edhe Y me kolonin e fundit gjermane? Dhe asnjëherë nuk arrija do të ta kuptoja se çfarë ka qenë kjo kolona e fundit gjermane. Ka qenë një agjenci ultimesh, ku njerëzit kanë prej biletën edhe janë largu në komode prej Shqipërisë, apo ka qenë një kolon militare, po themi ne, me tanke dhe me autoblinda, ku imaginoni Ernest Kuliqin mërënda një tanku duke ikë prej Shqipëria, apo si ka qenë këtë mobet? Ja, pra një pytje që nuk na kishe shpjegu kërkush gjatë tanë historiografisë tonë. Kur më randor ditari i pabutum, ende i pabutum, i profesor Karl Gurakuqit, kuptova po thuj se gjithka, se që kishtë qenë kjo kolonë e fundit gjermane. Ju dini, në gjithë dim, ne që merëna me artë, me letërsi, veçanërisht me dramaturgji, me teatër, se që një personaj të jetë, të quhet personaj dramatik, duhet të këtë rënë në një kurth, në një trapull, pra duhet të ndjej veten pa rrugdalje. Sa ma pa rrugdalje që të gjej një person veten, aqë ma personaj letrar është, aqë ma dramatik është. Pse po përmeni këte? Po përmeni se në 10 ditën e fundit të qëndrimit të Gjermanëve në Shqipëri, do bëhet fjalë pra diku, po themi ne nga data 20 nëntor 1924 dhe 28 apo 29 nëntor 24, të gjitha kolonat gjermane kishin ardhë nga jugu, pra njëna ishte batalioni SS i Janins, tjetër ishte batalioni SS i Strugës, tjetër ishte armata gjermane që sidhejnë për Shqipëri, kishin ardhë të gjitha në Veri dhe ishin grumullu në Shkodër. Pse ishin në grumullu në Shkodër? Sepse Knej, ta mam Knej, ku jemi nësot, ishte rruga vetëve për tikë. S'kishte rrugë tjetër. Po pse s'iknin? S'iknin se, ja pra që kishte nëllë
një nxarje e çuditshme. Aso kohë kishte që Zoti një shi mitologjik. Ky shi kishte nxjerr nga shtrati lumin Moraça dhe kishte marrë tanaurat në vete. Ishte e pamujtën me kapërcy. E pamujtën. Gjermanët qoshin herë mas here misionet veta, skuadrat veta gjenjere për me regullu urat, sa regulloshin urat, urat prishëshin. Dhe kemi një kurth të malle, një trapull të malle, po e quim historike, që nolën Shkodër. Dhe duke shkretu dokumentat e arkivës gjermane rrëth luftës së dytë botnore, sepse të shkruash një roman historik nuk mund të shkruash pa lexuar arkivat, është e natyrshme, aty mësova se gjatë aty në 10 ditve në Shkodër ka pas rrumullak 100 vetvrasje. E imaginoni në një qytet, në një periudhë kaq të ngushtë, 10 ditore me pas 100 vetvrasje, që kanë kënë të njerëz që kanë vrarë vetin? Gjerman, pushtar, oficera, njerëz të pa shpresë, njerëz që kishin humbë, jo vetëm luftën, po nështë a kishin humbë edhe gjymtyrët e veta, nështë a kishin humbë edhe familje, nështë a kishin humbë kush e di se çfarë, dhe s'kishin asë një shpresë, asë një perspektivë se do mund të ktheheshin gjallë dëshnosh në këtë vend. Të shti shtrohet pyetja, a është marrë kush në herë me këtë fenomen në kulturën e shkruar shqiptare? Askush? Askush, letërsia ka rënë mas partizanëve, mas tjerë e tjerë, se si kanë fitu këtë dhe atë dhe tjerë e tjerë. Thu se këto njerës nuk ishin njerës. Nuk meritonin këto tynin në letrat e një vendi si që ishte dhe si që është literatura shqipe. Pra kanë qenë shumë motive të cilat më kanë shty mu të shkruaj Myllur për pushime. Më falë që zanën është. Ska, përse. Pak me parë, thashë se ngjarjet janë të fokusuara në tri qytete, që si shihet edhe në fillim të romanit, në qytetin e Beogradit, pastaj në atët e Tiranës dhe në Shkodër. Pra kemi të bëjmë me një letërsi urbane, pra një letërsi që ka në qendër qytetet. Pse zgjodhe pikërisht këto tre qytete si linjë rrëfimi? Po, sepse, izola këto, sepse burimet historike që mërën në dorë kishin lidhjet forta me këto tre qendra. Besoj se e dini se Balkani, aso kohë, i vitit 23-24, kishte një governator që quhej Hermann Nobayer. Hermann Nobayer ishte një austriak, ish kryetari i bashkisë Vjenës, i veshun SS me profesion inxhinier nafte, të cilin Himmler, do më thanë ministri jashtëm i Gjermanisë, e emëron guvernator për gjithë Balkanin. Dhe jep, Nobayer kishte dy selin, një selin Beograd dhe një selin Athinë, dhe kishte një avion të famshëm, një Henkel 111, me cilin inspektohet gjithë Balkanin. Libri ti me kujtime, i shkruar dikun 59-ën, se Hermann Nobayer nuk ka shkrimin e lufte, do më thanë nuk dënohet për i gjyqit Nurembergut, ta i shkru një libër me tregime që është një libër fantastik, dhe në cilin libër i kushton një kapitull Pater Anton Harapit. Mardhanja e Nobayerit me Pater Anton Harapin është fantastik, është gati-gati e pabesushme. Unë nuk pështyem për me i tërgu historinë, se kësa i thonë mu më bladhë me tërgu romanin, po du të themë që ka një esensë, një pigment shumë të fort të një realiteti të cilin në një mëra një tjetër në në duhet të njojmë. Atëherë, përsa i përket romanit dhe rëfimit të historisë që shikohet, pse duhej me syte humsme të shikonin dhe jo me syte fitimtarve? Si zakonisht jemi mësuar të shikojmë. Se kishin pa tjertë, pra, kishin pa tjertë për sytë e fitimtarve. Nuk ishte kuptim të ishtohë është a unë një skuadrilje edhe të ishtohë është një numër. Unë doja të hapja një shtek
të ri të të shikuarit botës. Në këtë vepër ose në këtë roman kemi të bëjmë me fate njerëzish që jetojnë në kontekste krejtësisht të gabuara. Pse ishin të vendosur ata, apo fati tyre në fakt, ishte që ata ishin të vendosur në ato kontekste komplet të gabuara? Kontekstet janë gabuara sepse në raste konfliktës të tila të muati nuk ke shumë fështirë të orientohesh. Edhe personajet e mi, të cilët janë tre intelektualë, është profesor Shiroka, mas të cilit fshihen disa, sepse gjithë personajë i romanit në të vërtete ka origjine në personajet të vërteta të historisë, por që unë nuk jam nalë, për të, nuk e kam emëru në mënyrë ad literam, që dush filani është Kalgura Kuqi, jo. Kam nërtu profesor, po themi një personajën e profesor Shiroks, duke më shtetë të Kargura Kuqi, duke më shtetë pak të Kolici, duke më shtetë të disa personajët tjera. Dhe këto njerës që janë qujtë intelektual të kosë, du të adim gjithë kanë ba sakrificat ma absolute, ma të mla për të shpëtu Shqiprinë. Për ta nuk ka pas farë rëndësi nëse ishin të majta apo të djathtë, nëse ishin partizana apo nëse ishin ballista apo nëse ishin legalista. Ato donin me çdo kusht ta shpëtonin Shqipërinë me shpresën se mbas lufte do mund të bëheshin një palë zgjedhje të lira dhe të nershme dhe leti fitonte. Kusht i fitonte? Nuk ishte farë rëndësi. E rëndësishme ishte të shpëtoi Shqipëria, e cila, si që rezultoj, nuk u shpëtu. Tani do në lexosh një piesë. Po përpiqem të gjej një piesë. Toj nxënësin e gjimnazit, 25 maj, Anton Arapaj, në shoqëroj me pjanë. Ali Gjigja kishte një talent të jashtëzakonshëm. Ekuilibrist ose pelivan, si që thire e sokoj, a i bënte lojra me rëzikë. Ka për tela a konop dhe që tundej në hava për të dëfryrë të tjerët. Aliu, që i aftë të esë mbi tel në për lartësi e largësi të mla, thonin madje se kishte arrit të therë të dashin majtelit për kurban bajram. Aliu, edhe pse ishte nga Tirana, stërvitjen e bënd të gjithin durës, andë nga Curilat. Aty bashkë me një shokun e vetë, ja kishin dalë të ngullin dy huj të trashë, rrëth 10-12 meter larg njëri tjetit, dhe pastaj i kishin lidhë me një kavo tanku prej Çeliku, që ja pati shit një ushtar italian. Mbi uj, Aliu ndjeje ma i sigurt se në shpinë e vetë, dhe kështu pas një stërvitje të gjatë dhe raskapitse, ja kish dalë bëje i famshëm. Por kësaj rale, loja ishte me të vërtet serioze, do lilej me kavo minarja gjamiset hembeut me kompanjelin e kishës katolike zoja pa përlyme, që gjeneshin në qender të Tiranës, kun 50 a më shumë metra në via erore lërg njëra tjetërës. E gjithë Tirana do të ndiqë dhe atë performansë, një poster i malë që vendosë ma dje edhe të muri i restorantit Plumi i Bardhë. Nërko që një pjesë e mire popullësisë e kryqitetit merej me tashëthemin e Ali Gjigjës, Rem Bardhi bashkë me artilierin italian Renaton dhe Ibrahim Arapin, si përkthys, shkuan të kodrat e Saukut dhe more në kontakt me partizanët e brigatës të tretë. Takimi o kryt e shpia një katonarit fshehur me spemsh dhe mullarsh. Vetëm kur shkuan atje plani u bëjë qartë, jo vetëm për Renaton, por edhe për Ibrahimin. Asambleja që kishë mlelë dhe kishë marë përgjithsin kushtetuse mas kapitulimit Italis, do të zilte këshillin e lartë të regjensës. Dhe po thuj se në këtë nërko që ndolte kjo mledhin Sauk, në Tiran, dy miqë të ngush dhe kolegët Ali Gjigjës kujdeseshin për të kontrolu dhe njëherë ekstremet e kavës Çelikut që qenë kapur të minare dhe të kompanjeli. Në Sauk, gjakrat vazhdonin të ruanin nxehtësinë e marrë ashtu papritur si për një shkënije të dalë befas prej asgjës. Ibrahimi,
ashtu entuziast që ishte, deshit ikte, po të mos ishte komisari, një djalëri me mustak të hollë, që e shtrëngoi për krahu dhe i thanë Arturi tre herë Borges. Vetëm atëherë Ibrahimi u ndal, u ul, u kput. Ai thjesht nisi ta përkthelte në mënyrë automatike gjithçka që i thonin Renatos dhe çdo gjë që Renato ushtaronte atyre. Kurse Ali Xhixhaj sidhej në përshesh duke parë kavën nga poshtë, askush tjetër veç ti dhe një patrullë gjandarësh shqiptar të veshur me uniformat e dikurshme, por pas temën e mbretërisë nuk gjendej aty pranë. Këtu para vetes kemi një libër i cili ka gjithsej 12 tregime, i ndar në 3 libra ose ndryshe në 3 kapituj. Kapitulli i parë është libri i ndërrimeve, libri i dyshimeve dhe libri i dështimeve. E shohim se këto 12 tregimi janë të shtrira nga vitet 96 dhe deri në vitin 2021. Në thelb të ngjarjeve është rrëfimi dhe transformimi i individit gjatë viteve të tranzicionit. Njeriu i prerë në besë, i zhgënjur, i fyer, i cili e ka shkëmbyer rrugën më të mirë me rrugën më të shkurtër, me dëshiren dhe ëndrën për të shkuar në Evropë. Atëherë, në pamundësinë e marrjes pjesë të aktorit, si që kemi thënë Nikolin Ferketa, unë do të lexoj njërin nga tregimet me titull Pse me ne dhe jo me ata, nga libri i ndërrimeve. Dhe do na shoqëroj përsëri në piano Anton Arapaj. Që prej vitit 1992, pra që në kohën kur edhe këtu te ne theu qafen komunizmi, fituam edhe ne lirinë e fjalës dhe të protestës. Me këtë rast, fati familjes son ndërroi kryeqëput. Nuk qem më fshatar pa kur gjë mbash shpirti. Erdhëm edhe ne në qytet. Diku anash Tiranës, nuk ishte emër ai vend. Edhe sot që jemi bërë shumë shtëpi, vendin e therrasim te ura numër 8. Pra, kur më pyesin pre nga jam, detyrohem t'i them, jam banor i urës numër 8. Dhe kur dikush do të di diçka më tepër rreth vendbanimit tim, atëherë i them, banoj ngjitur me urën numër 7. Siç ju a thash, pra, kur erdhëm ishim të varfër, sa s'kishte ku të shkonte më. Por kjo gjendje për fat zgjati vetëm 2 muaj. Zgjati kaq pak sepse demokracia që po instalohej në vend kishte nevojë për punëtorët e vet. Kësisoj gjën e parë që mësuam qenë protestat. E thënë troç, familja jonë u punësua ndër protesta dhe në demonstrata. Në protesta na jep një lek, nga ndonjëherë edhe mallë, si puna e thasëve me miell, makaronave, sheqer, vaj, shkrepse, e tjerë. Por ne preferonim lek, dinim vetë pastaj se ç'bënim me to. Protestonim për gjithçka, por kryesisht për llogaritë të partive politike. Pastaj kishte raste kur ngrinim zërin edhe në mbrojtje të drejtave për integrim të ishte për ndjekurve politik, për llogaritë të sindikatave të pavarura, për hesap të shoqatës së të verbërve, për mbrojtjen e votës së lirë, për çështjen e çamërisë dhe deri për çështjen e të drejtave të njerëzit. Ishim 7 djem dhe një motër, Sabaheti. Nëna na kishte bërë në krye të çdo viti. Nuk e di taman se si thuhet, me i madhin nga ne ishte motra, apo me madhja nga ne ishte motra. Por gjithsesi, nëna e kishte nisë me një motër. Prandaj im atë që ne vrikosur dhe s'kish ditur të ndali në kërkim të djalit, derisa i kishte rënë infarkt, dërsa gjinde i mbi gjore nën. Nëna të regon të se kur e varrosën ti matë, kishte turp të shpjegon të nga se vdicë. Vdicë, duke në siguruar buken e gojës, kishte nxjerr fjalë nëna. Por le të kthehemi edhe një herë te familja e mbetur. Fëmia i parë mashkull, që e Selimi, i dyti Sabahu, i treti Saliu, i katërti Sabriu, i pesti Sadiku, i gjashti Sadedini dhe i shtati unë Samiri. Edhe kjo puna emrave kishte mbetur një farë misteri. Pse të gjithë thirrëshim me së? Nënës nuk i kujtoi ky detaj, babai nuk qe më që ta pyesnim. Kështu që mbetëm pa e shuar atë kuriozitet.
ende të etur për dije me një fjalë. Si që thash në krye kur erdhëm në Tiranë me 1992, Selimi ishte 23 vjeç, kurse unë i shtati 17 vjeç. Në mesin ton verdadoseshin ata të tjerët. Kamioni që na solli mbante në kabinë shoferin, nënën dhe motrën. Ne të shtatë rrinim në rimorkjo me dy drasa, tre thas çemento, 18 bloqe betoni, dy batanie dhe një kovë. Kaq që e gjitha. Pra, me pak fjalë, çdo gjë e nisem nga zero. Me rëndësi, siç thoshte nëna, ishte se jetonim me djersën e ballit dhe nuk i kishim borx askujt. Më kujtohet si sot se në protestën e parë na çoi Marku, përgjegjës i grup seksionit të Partisë së Gjelbër dhe pastor i kishës së të shtunës në darkë. Protestuan për kthimin e pronave të kishave dhe xhamive. Me këtë rast, kisha e re e Markut mori dy dhoma, tesh qendra shëndetësore. Zakonisht, ne shkonim që të shtatë në për protesta, derisa erdi një ditë që dikush i arreti mendjen Selimit të bëhej polic. Polic ishte zanat i mirë për Selimin, kishte rrogë, që i siguruar, dhe qishte më e rëndësishmja hante në mens. Kur hyri Selimi polic, u duk si kur ripit të shtëpis, i u lirua një vrim. Nisëm të mernim frym pak më letë. Mirë po, e keqja më e madhe, ndodhi kur 6 të tjeret po shkonin për të protestuar para kryeministrisë në mbrojtje të drejtave të grave punëtore me datën 8 mars të vitit 1993. Ishim që të 6 në ball të protestës, se na kishin paguar mirë disa burra të një shoqate suedeze, kur që të shohim në rreshtin e partë të policëve me shkopi gome ndërduar rrinte Selimi. Njoha buzgjeshen hakmarset e ti që me që fiksuar që i vogël, kur ja pata marrë djathin bebe nga pjata. E mbaja menda të rrahur gjerë në atë qast, kur nisi e rrahur atë tjetër, kjo me rrept, me shkop gome. Si u morë vesh më vonë, Selimit i kishtë rënë me shkop gome edhe Sabahut, Saliut dhe Sabriut. Vetëm Sadiku me Sadedinin kishin shpëtuar paqë. Merret vesh se sherri që u bën në shtëpin tonë pastaj, ishte i madh. Po si more burri re sa munde me shkop vëllezërve të tu, po atë erdhin do pak marre. Këto ishin pyetje që i bërin nëna në darkë vonë, kur Selimi u kthye nga puna. Pastaj, ajo si që kishte pjatën e kosit, i adha Selimit kokës, e bëri gjak. Që prej asaj nate, Selimi u nda prej nesh dhe shkoj të flinte në repartë. Mirë po, kjo punë kishte qenë vetëm fillimi, sepse disa javë më vonë u bë police dhe Sabahu i dyti. Sabahu kishtë kërkuar vetë të shkonte në të njëjtin repart me vëllain e madh. Kështu që me 1994, kur ne vajtëm të protestonim për llogaritë të shoqatës e minoriteteve, që na dhanë nga një kuti 5 litërshe me verë vranac dhe nga një stek me cigare papastratos, i gjetëm të dy në rresht të parë. Kësaj rale, ata rrahen vetëm Sadikun dhe Sadedinin, që kishin shpëtuar nga rrahja e parë dhe natyrisht mua. Dhe kështu skenat nisen të ngjanin pikave të ujit. Familja po përjeton të një skenë zhvillimi social-ekonomik në formë spiraleje. Rrathet për sërisni njëri tjetrin, por me një nivel gjithnjë më të lartë, si susta, pati dashur të shpjegon të Sabaheti. Skeme në fjalë, por nuk e la nëna ta vazhdonte, sepse në atë qast, asa i ngeli në fyt një kockë pule nga e cila edhe vdiq. Në vdekin e nënës nuk erdhen as Selimi, as Sabahu dhe as i treti Saliu, që sa po që mobilizuar policë në të njëjtin repart. Të tre ata i kishin dërguar të shtypni një protest në Vlorë, ku demonstroi kundër ndërtimit të ujësjellësit që do fornizonte Brindisin dhe Leçen. I katërti prej nesh Sabriu u dorëzua policë, pa pritur që të ktheshin vëllezërin nga Vlora. Kjo ngjarje natyrisht që i prishi ekuilibrat në familje, që në bërë 4 që shnyptin protesta dhe 3 që protestonin. Do ju bashkohem unë, ju tha Sabaheti, dhe bëhemi 4, me 4. Mu dhims, ishte hera e parë që i me motër me dhims e i me shpirt.
Doja një herë t'i thonja, shko më i motër e kap ndo një mashkull me mirë se sa të mendosh për këtë punë, por thash se mos e bën të rrugë dhe e lash në të veten. Po tani, mbas shumë vitesh, mbasi që o bën policia dhe Sadiku dhe Satedinin, kishim betur veç unë me motërën në shtëpi. Unë qoku dalë ndo një herë në protesta, kurse Sabaheti shkon për ditë të kisha e sështunës në darkë. Tiran 2021. Në të lezu shumë një. Atëherë edhe, si që thamë, libri është ndarë në tre kapituj, a do të thotë që këto janë edhe tre fazat e tranzicionit që po kalojmë? Po, do më thanë, ajo që farë du të them unë është se që farë i lillë të regjimet me njëna tjetën janë njerëzit e tranzicionit. Nuk janë temat, janë këto dy kategori njerëzish që janë njerëzit e thjeshtë, të cilët, si që unë i shikoj, janë njerëzit të cilët e kanë humë rrugën. Pra, në vitet 91, aty në ju tha se do të shkojmë në Evropë, se Evropën në kemi afer, unë isim gjithë për përshku, mirë po rruga kishe qenë shumë e larkë, dhe Evropa largohi prej nesh më shpejt se që ne i afroshim asaj. Në këtë kuptim, njerëzit e thjesht u kapën shumë mas më thonjë, mas bukës gojës, dhe arritën të ngrinë pjedestal materializmit, duke harru çdo gjë tjetër që kishte lidhje me shpirtnorën. Pra ne mund të flasim për një mirëqenje materiale të njeriu të tranzicionit, por nuk mund të flasim për një mirëqenje imateriale të njerëzve tranzicionit. Kategoria dytë janë intelektualët e tranzicionit. Intelektualët e tranzicionit janë disa qenje shumë interesante, përfshi edhe mu këtu që po flasë, sepse, si që unë e perceptoj, ato zgjohen në mjes si qenje profane, të pa ditura, pra edhe bin të flenë si filozof. Pse i nëllë kjo punë? Kjo punë i nëllë sepse gjatë gjithë ditës të tyne, ato takojnë fatkecisht njerës që din ma pak sa ato vetë. Dhe me qenë se këto njerës din ma pak sa ato vetë, kjo në i duket vetjat zotë, edhe të menqurë. Dhe e pushojnë, e stopojnë furnizimin e tyre me ide dhe me realitetet të reja intelektuale apo, po themin e shkencore, apo artistike e tjetër. Këto dy qenje, pra njëri u i thjeshtë edhe intelektuali i tranzicionit, janë pranishëm të libri tërgimet e tranzicionit. Tërgimi parë që lexoj Sidorela është paka shumë një satirë, edhe pse tërgimet e tjera nuk kalojnë në përmjet gjus satirës, janë tërgime mjeftë shumë herë ma serioze, por esencialisht janë këto njerëz, njerëzit e këtë kuptuar, njerëzit që kanë humë durimin, njerëzit që të cilët janë në shpesh herë ndjen lumëturisht të gënyrë, e marrin gënjeshtën politike si një drogë dhe i gëzohen deri kur vjen ralla gënjeshtës tjetër. Atëherë e pam që kemi librin e ndërrimeve, që mund themi është faza e parë e tranzicionit, pra këti tranzicioni që po zgjat 30 vite. Pastaj libri i dyshimeve, dhe në fund, kjo pjesa e fundit, dhe me thonë, këto vite që po jetojmë ne, libri i dështimeve. A do të ketë, a mendon që do të vi koha e libri të triumfit? Apo na duhet akoma shumë kohë? Kur të vi koha e libri të triumfit, atërë ne nuk jemi më në periudhën e tranzicionit. Unë, për kuriozitet, si me të nëse jam mësusë dhe zakonim mësusit nuk i këllej, po do doja shumë ju ba një pyrje. Unë shënova këtu një pik A dhe një pik B. Dhe nëse duja pysh ju, cila është rruga ma mirë për të shku nga A-ja të këbëja? A mundeni me mla një përgjigje? Se po bajmë shumë interaktive.
Për çku nga A-ja të B-ja, cila do ishte rruga më e mirë? Jo, këtu te kjo letër, nëse do ta vizatojmë te kjo letër, cila do ishte rruga më e mirë? Një vijë drejt. Okej. Okay. Mirë. Pra, kemi një vijë drejt që na çon nga A-ja tek B-ja. Në që ose ne do pysim, po themi ne do pysim disa fmi, kërësit poshtë moshës 5 vjeqare, pra që s'kenë shkuar në shkollë, dhe si cila është rruga ma mirë për me shku të aja, nga aja të bëja, mundet në njëri për i tyne me thanë se rruga ma mirë do ishte një edhe do në vizaton të një farë rrethi. A dini pse? Sepse unë nuk ju kam pyet ju kusha rruga më e shkurtër. Unë ju kam pyet kusha rruga më e mirë. Dhe midis konceptit e shkurtër dhe e mirë ka diferenca tjerëzakonshme. Rruga më e shkurtër i ka hije diktaturave. Diktaturat ndërtojnë via drejta. Demokracitë, tranzicionet, janë vijat lakume, janë të mushën me kthesa, me harqe, dojnë me shiju rrugën nga se si shkohet nga aja të bëja, dojnë me shiju pejzajin, dojnë... është pra një dalim esencial. Kush i pjell diktaturat? Diktaturat i pjell revolucioni. Kurse demokracit i pjell evolucioni. Dhe kjo është një dalim jashtë zakonisht i rëndësishëm që fatkeqësisht, patën e DNA-në time, nuk është se është artikulu shumë dhe është ba një temë e diskursit publik, e debatit publik. Të është i, qëfar qëndërimi ka letërsia në kësaj pune? A mundet letërsia mi këthy kurizin këty në realiteteve? Qoft via e drejt diktatoriale, qoft via e lakuar demokratike, nuk mundet dhëtë. Në që se letërsia i këthen i shpinon, është një soj si kur një piktor me marrë penelat, kavaletin, dhe me shku gjithë ditën me pikturu pyllin, prenimin e didit në detë, e tjere tjere, dhe ne kur s'kemi shansin me e marrë veshë se në cilin epok ka jetu kjo piktor. Sepse aj nuk është dëshmu fare nëse është një njëri i shqetsum apo nuk është një njëri i shqetsum, nëse është një njëri me probleme apo nuk është një njëri me probleme. Në këtë kuptim, letërsia që unë përpiqem me ba, po jo vetëm unë, plot kolektivi, është një letërsi e njeriut shqetësuar që e dëshmon hap mas hapi epokën e vetë. E shohim dhe shihet shumë qartë metamorfozat ose ndryshime që ka pësuar individin në fakt. Shohim një njeri që është i zhgënjur, i fyer, ndjehet dyshues, shpeshherë, ndrimtar, gjitha këto. Domethënë do të thotë që në aspektin e letërsisë, njeriu komplet një njeri të transformuar gjatë këtyre viteve, që me një dëshirë ditë madhe, kur në kohën e demokracisë, dhe më thonë që e filloj që do teste për para, pastaj ishte ajo për jula e dytë e tranzicionit, si që ke thënë, dhe më thonë duke lidhe dhe me librin e tregimet e tranzicionit, për jula dytë ajo për jula e dyshimit, dhe duke kaluar pastaj të kjo e fundit libri dështimeve. Pse pikrisht libri dështimeve? Po, libri dështimeve, sepse kalkulimet që ne kemi banë kokën tonë, që si shkohet pra prej kësaj pike të këtë pikë, që si shkohet në Evropë, konkretisht, kanë qenë kalkulimet të cilat në kanë bame menu se do të do të kishim qenë pjesë kush e di se sa kohë ma për para, ja që nuk kemi pjesë e saj, edhe për rjeloj, kemi një situatë të ngjashme me fjalën e urtë turke duke pyetur gjën Stambollin. A kena me
ku e me e gjetë, a s'kena me gjetë, who knows, kush e din këtë histori. Kështu që në këtë kuptim, dëshpërimi është i mallë, dështimi është evident, dhe kështu. Vrehet shumë qartë tek prapondalem tek libri i dyshimeve, keni përdorë shumë figurën e ironis, biles atë therse, dhe shpesher duke e quar atë dhe deri në absurd, ke bje në sy edhe të tregimi, po sikur të kem qenë spion. Pra shikot haptas dyshimit e vetja që e përfajson njeriu në tranzicionit. Po, libri, tregimi, po sikur të kem qenë spion, është një tregim thellësisht autobiografik. Unë është tregim i këti viti, është tërgimi frest, në është tërgimi fundit që kam shkru, dhe që është përfshi në liber. Po ju lexoj një fragment, se në është ashtë me interes. Kur isha në Prag, si student pas universitar me 1993-shin, dëgjoheshin gjithfarë lajmesh për njerës që thëristin më të male në përkishat e Çekisë, se kishin qenë spion. Kjo ndollë të kryesisht të djelave dhe mëse shumëti në kishat e fshatrave dhe qytezave periferike.